I përshëndesim ish nga valet e Radio 1 nga frekuensat 93.2 MHz me mua Gres Mikrofon dhe Estelen në këtë ditë të premte gjuma, duke uruar vërtet gjuma të mbarë, Zoti ja pranof të gjitha duat, lutjet dhe mbi gjitha një ditë me shumë planet bukura për fundjavën. Kam përshtypje për gjithë ata që janë familjarë dhe për prindrit. Përshëndetje Stela. Kjo është java e fundit e pushimeve. Ka nisur ankthi edhe entuziazmi i fillimit të vitit të ri shkollor. Dhe unë mendoja që të vijë në ndihmë prindërve pesë këshilla se si t'ia dalim me sukses këtij viti të ri shkollor, me sa më pak mungesa nga sëmundjet dhe me dhe rezultate sa më të larta. Që është shumë e rëndësishme kjo pjesë sepse shumë prindër në fakt te Stela trëmben sa vjen shtatori, tetori, OBB, na vijnë dhe virozat. Ndoshta domethënë dhe kjo bën që kanë edhe munges në paraqitjen e tyre në shkollë. Virozat, jo vetëm, por ai mëngjesi, rrëmujshëm me vrap të tëra. Pra ndryshon ajo rutina e përgjumur që mund të themi, pa çka se rutina e qetë e verës le të themi. Pra do të përgjithat ta prindër ne sot, siç e tha dhe Estela, do të flasim për disa nga këshillat që ne si prindër duhet i kemi për të pasur kujdes natyrisht në rritjen e shëndetshme të fëmijëve tan. Duket qënë që të jemi më pranë tyre, po ashtu dhe ata të jenë më shumë prezent pranë ambjente dhe shkollës, apo jo. Të përpishemi të pakën të rrisim imunitetin, e kemi folur pak a shumë. Imunitetin, përqëndrimin, aftësinë dhënëse, aftësinë thithëse, aftësinë përqëndruese. Le të ndihmojmë pak a shumë unë zgjodha 5 pika kryesore që janë dhe elementet kyçe që fëmija të arritë të suksesit, pra të jetë suksesshëm në shkollë. Gjithnjë e themi, e përsërisim dhe sërish e themi, e përsërisim dhe sa doj që ta themi dhe ta përsërisim, nuk do ta theksojmë mjaftueshëm rëndësinë e ushqimit të shëndetshëm. Truri është organi që ndikohet më së shumti nga ajo çfarë ne ham, për mirë ose për keq. Dhe vakti kryesor i ditës tashmë dihet botërisht që është mëngjesi. Dhe unë do them çfarë duhet të përmbajë mëngjesi që më pas prindit të kenë mundësi që të formojnë kolazhe, miksime për veten dhe për fëmijët e tyre që të kenë një mëngjes të shëndetshëm, të larmishëm edhe të shijshëm. Mëngjesi duhet të ketë proteina, mëse s'bën. Proteinat le të themi janë tullat ndërtuese të trupit ton. Duhet të ketë karbohidrate të përbëra, pra sheqerna të përbëra, që janë burim energjie, kryesor pasi e çlirojnë energjinë në mënyrë graduale dhe neutrale, pra uniforme. Nuk kemi një shpërthim energjie pas ngelemi pa burim karbohidratesh, por e çlirojnë këtë energji, këto karbohidrate të përbëra në mënyrë neutrale, pra uniforme. Omega 3-shi është gjithashtu i rëndësishëm dhe është një acid yndyror që është gurë themeli kryesor i qelizave nervore, i formimit të qelizave nervore. Kemi kalciumin dhe hekurin që janë dy mineralet të rëndësishme në reakcionet kimike të trurit. Gjithashtu rëndësishme është dhe vitamina C për një imunitet të fort, vitamina A për një shikim të mpret dhe vitamina D për kockat të forta dhe të shëndetshme. Mund të vazhdojmë përbërësit, elementet Estela, pra të për të dhënë fëmijëve tan vitamin D tani, sepse kemi dëgjuar shumë pediatër që thonë që ndërpriten në verë. Jo, vitamina D jepet dhe gjatë verës, sepse është e vërtetë që dielli ndikon në formimin e vitaminës D aktive. Pra vitamina D duhet të jetë në trupin ton në formë inaktive që dielli ta zbërthejë ta bëjë aktive. Nëse ne vitaminën D nuk e marrim nga burimet ushqimore në formë inaktive, atëherë dielli nuk ka se çfarë të zbërthejë ta bëjë aktive. Pra okay. Duhet të jetë vitamina D në formën aktive, pra siç e kemi dhe dielli e zbërthen dhe e bën aktive, po jo se vitamina jo se dielli ndikon në formimin në vetvete të vitaminës D, pra nga fillimi, nga gjeneza. Duhet ta kemi në trup që dielli ta bëjë në formë aktive. Atëherë, folëm proteina, omega 3, po kush i ka këto gjëra që na duhet i kemi në mëngjes? Të partën. Atëherë, së pari, nëse kemi në frigorifer sallamra, djathin kuda, ketçapin, majonezin, çokokremin, margarinëra të ndryshme, është mirë t'i flakim dhe më shpenzojmë para në këto produkte që në fakt vetëm se na dëmtojnë dhe nuk na ushqejnë, thjesht na ngopin dhe na dëmtojnë. Na duhen drithra. Drithrat pra janë burimi i energjisë të çliruar në mënyrë të ngadalë dhe neutrale. Zgjidhi miell integral, pra miell që ka në përmbajtjen e tij dhe himën dhe krundën, sepse janë pikërisht himet që kanë shumicën e mineraleve, pra jo pluhuri i miellit. Janë pikërisht hime që kanë hekurin, kanë jodin, kanë seleniumin, magnezin, shumica e mineraleve gjeten pikërisht tek himet. Kështu që zgjidhni miellin integral.
me të cilin mund të gatuajm ushqime të ndryshme, pite që nuk kanë jo petulla që shkuqen që janë shumë i ndyrë, pite, të cilat mund të mbushë me gjëra të ndryshme, krep, byrek, krepa, po, krepa dhe krepat kanë nevojë, kanë brenda qumshin, vezën edhe miellin integral siç e folëm. Përdorim, në qovë se nuk kemë mundësi për miell integral, të paktën të zgjidhim miell të fortifikuar me hekur, minerale dhe vitaminat e tjera. Në përgjithësi shkruajnë tek paketimi që janë miellat të fortifikuar dhe të mundohemi sa më shumë të evitojmë miellin tip 00, që është ai miell i bardhë që megjithëse i bën bukë të buta, gjëra të buta, por që është tejet i shplar nga çdo vlerë ushqyese. Pra, e thënë shkurt, merr vetëm qull dhe asnjë lloj vlere nga miell tip 00. Më pas është tërshëra, dhe tërshëra është një dritër që jep goxha energji. Tërshëra, për faktin se nuk jemi shumë të sigurt për mënyrën se si transportohet, ruhet, është mirë që ajo të zihej bashkë me qumshin njësoj siç zihem trahanan. Pra 3-4 lugë tërshër me një filxhan ose gocë qumësh i zihem njësoj siç përgatisim trahanan, në mënyrë të tillë që mund të jemi të sigurt që ajo tërshër nuk ka myk, bakterie të tjera. Pra për të qenë sigurt për, domethënë nëse bëhet me qumësh. Bëhet me qumësh. Ideali është bëhet me qumësh sepse me kos i bie nuk do kaloj procesin e zierjes dhe është më e sigurt të përdoret me qumësh. Ajo mund të shoqërohet me mjet. Kam dëgjuar shumë raste që bëhen me qumësh të ftohtë. Pra po mirë është të japësh një val, të japësh një val, po. Të zihet me qumësh. Të zihet me qumësh, ideal, ja. Shumë gjë e mirë kjo. Të paktën për në Shqipëri që konsumatori nuk është i sigurt për atë që ka si produkt të fundit. Po trahanaja? Trahanaja gjithashtu është, unë doja ta përmendja vetë që është një nga ushqimet më të ushqyeshme dhe fatmirësisht është prej traditës së vendit tonë. Është drejt. Është një ushqim që përveç miellit, pra që është dritra, ka brenda edhe kosin, ka brenda gjalpin dhe është një ushqim i fermentuar. Fakti që është ushqim i fermentuar është një plus i madh pasi bie që ka brenda nga ato bakteret e mira që i duan zorrës son për të qenë shëndetshme, pra laktobacilet. Për pas, një pjesë e rëndësishme e mëngjesit do të jetë bulmeti. Bulmetrat janë burime të proteinave, të kalciumit, vitaminës D dhe vitaminës A, që mund t'i marrim në forma nga më të ndryshme, të formën e qumshit, kosit, djathrave, gjalpit. Cila në fakt Estela, domethënë për të paktën për gjithë ata prindër, për sa i përket qumshit, se kemi dëgjuar shumë debate që flitet për qumshin e lopës, është i këshillueshëm apo qumshti i amballazhuar, tani cili do të ishte domethënë ndoshta më i sigurt për fëmijën tonë. Problemi i qumshit është tek siguria. Pra, nuk e marrim nga fshatarët se themi sa i sigurt është nga sëmundjet. Por ama dhe kur e marrim qumshin e kutisë, qëndron problemi. A është vërtet qumësh? A është vërtet qumësh e para dhe e dyta, në përgjithësi qumshat e kutive vijnë nga lopë që janë të le të themi që rritën për të prodhuar qumësh dhe që marrin shumë hormone, që të prodhojnë më shumë qumësh dhe që gjithashtu marrin edhe shumë antibiotik. Pra qumshi që ne marrim në fund është një qumësh i pasur me hormone dhe antibiotik të panevojshëm madje të dëmshëm për ne. Kështu që unë do këshilloja nëse keni në fshatar pra shtëpisë të sigurt, do ishte mirë. Nëse jo, pastaj zgjidhni marka të mira, marka të certifikuara të qumësheve me kuti. Vërtet janë më të shtrenjta, por që për shëndetin ja vlejnë. Më pas veza gjithashtu është një burim i rëndësishëm i proteinave, vitaminës A, vitaminës D dhe omega 3-shit. Po për fëmijët e vegjël sa herë mund të jepet? 2 herë, 3 herë në ditë në javës? Jo, veza mund të jepet edhe çdo ditë. Pas vitit të parë të jetës mund të jepet edhe çdo ditë. Normalisht, pasi jo çdo ditë do marr një vezë të plotë sepse një herë mund ta marr në formën e kekut, një herë mund ta marr në formën e pastiçës. Në bukë me vezë. Në bukë me vezë, po pikërisht, kështu që nuk është e thënë që çdo ditë do marr vezën të plotë. Gjithsesi, është mit fakti që veza rrit kolesterolin, bën dëme të tjera për prindërat tek qija, ndikojnë më shumë sheqer në atë sheqerat sintetik, pa sheqeri bardhë që përdoret rëndom në mbëlsirat e dyqanit, produktet e paketuara. Kështu që me vezën jemi mirë, jemi të sigurt. Më pas kemi mjaltin që është një burim i mirë energjie, i mineraleve dhe gjithashtu dhe forcon shumë imunitetin. Për shembull, një mëngjes si mund të jetë? Mund të jetë një tas me tërshër, me mjalt, me fruta të captuar në kubik brenda edhe një vezë zjarr. Mund të jetë një omlet me djathë, me zarzavate brenda si për shumë spec, spinaq, domate, ullinj, kungu, brokol, karrot, varet nga preferencat e fëmijës. Kjo omlet është shoqëruar me një gotë qumësh ose me një tas kos. Mund të jetë një pitë me mish të grirë me zarzavate,
Gjithashtu ka raste që mëngjesi është shumë i frikshëm, shpesh bëhemi vonë, nuk zgjohemi dot në kohë. Një kurvesë zier shpejt. Një kurvesë zier, një lugë mjalt, një gotë çuri, një banane. Ose nëse kemi në shtëpi frullatoren, mund të bëjmë edhe një smoothie, një disa fruta me një gotë çumësh e çik mjalt tak tak e në një gotë ke shumë vlera. Sa bukur është kur i thu. Ne prindrit domethënë duhet të jemi shumë. Do flasim edhe për mënyrën pak më vonë, është një nga pikat e këshillave, pesë këshillave se si t'i arrijmë që t'i bëjmë edhe këto gjëra. Gjithmonë na i arrijmë. E para nuk duhet të kemi në frigorifer të gjëra që përmendëm që t'i hedhim se po i patëm do shkojmë do të ndohemi. Do të ndohemi nga ato tak tak shpejt. I bjem shkurt, shumë e drejtë. Gjithashtu një problem, më thënë, kur ne ja kemi arritur të japim fëmijës tonë një mëngjes të shëndetshëm, ndjehemi se do të që kemi arritur edhe rezultatin për të pasur një fëmijë të shëndetshëm dhe me pak viroza, mund të them gjatë vitit. Pikërisht, pra është një investim dhe duhet të vazhdojmë që këtë sukses ta ruajmë dhe me bukën me vete. Normalisht është mirë që të kemi opsione të shëndetshme, pra mos japim 500 lekë dhe pastaj fëmia të shkojë taj të byrekun që është megjithatë yndyr, që merret vetë çfarë yndyre është. Ose patatinat, ose moltët, ose gjërat të tjera që janë krejt të pakontrolluara dhe krejt të pashëndetshme. Në qoftë se jemi prindër që s'kemi kohë dhe duam të japim fëmijës diçka të shëndetshme, unë do këshilloja fruta të thata, që janë copëza të vogla me vlera të mëdha brenda tyre. Le të themi janë një paket all inclusive, pasi përfshin brenda sasinë e nevojshme të yndyrnave të shëndetshme. Këto mund të bëhen dhe me kaos, kam përshtypjen. Po, po, në qoftë se i prindër në nxitime sipër, një grusht me fruta tata tek një qese edhe mund të konsumoj gjatë kohës. Edhe shpejt, edhe mbarove punë shpejt, sepse frutat e thata, po thosha, kanë sasinë e nevojshme të yndyrnave të shëndetshme, të karbohidratave të shëndetshme dhe shumë proteina. Mm-hmm. Pra si që thash është një paket all inclusive. Mund të përdorni lajthit, bajamet, arrat, po kujdes në arrat, është mirë që ti pjekim në theks ose në toste përpara që të mënjanoj mykun. Zakonisht mund të zënë myk nëse nuk ruhen si duhet. Gjithashtu rrushitat është një burim i mirë energjie, kumbulla të thata, stika. Mund të përdorim edhe një mister tash që është sezoni mister i zier ose i pjekur, është një snack ose një ushqim për të marrë me vete i shëndetshëm, i ushqyeshëm. Dhe një urm arabie kanë përshtypjen. Po, edhe urmat arabis janë zgjedhje e mirë. Atëherë, unë do këshilloja dhe marrjen e suplementeve në këtë kohë, në qoftë se jemi që nuk arrim të gatuajmë si duhet ose të zgjidhim gjithë ushqimet si duhet, pra kur jam prindrit në punë. Omega 3 është një nga suplementet që unë do këshilloja fortësisht për t'i marrë. Për dy arsye. E para sepse është struktura kryesore e formimit të qelizave nervore dhe gjithashtu një aliat shumë i fuqishëm i trupit ton kundra sëmundjeve, pra forcon goxha imunitetin. Diçka tjetër është kur fëmia shpenzon kohë në shkollë që e kalon vaktin e drekës. Pra një snack thjesht me frutë të tata nuk do t'i mjaftonte. Kur fëmia vjen në shtëpi është shumë i lodhur për të ngrënë, nuk arrin të hajë drekën pra ashtu si duhet. Dhe unë mendoj se nuk do ishte ide e keqe që ai të merrte një vakt të mirë fillt, pra një ushqim të gatuar mirë, për shembull zarzavate të furrës ose një pastiçe ose fileta pule ose qofte të gatuara në shtëpi. Pra gatime të mirë fillta që dhe janë të leta për të konsumuar. Pra mos të vitur prindi që t'i fusi gjërat të tila në kutinë e ushqimit. Mjafton që t'jem pak kujtuar mirë që mos kemi incidente tipi që janë derdhur ose fëmija e ka të vështirë që konsumoj. Pra në qoftë se japim ushqime të tila, kur fëmija nuk arrin dot drekën në shtëpi, quaj që e ka konsumuar një vakt të plot, dhe në darkë është rradha e diçkaje me lugë për t'u ngrënë. Kjo ishte pak a shumë për mënyrën e ushqyres. Këshilla e dytë që unë doa të mëshoj e forcërisë është gjumi. Të jemi të kujdesshëm për orët e gjumit që fëmija do bëj, sepse një gjumi jo i mirë është një nga arsyet kryesore që fëmija nuk arrin të ketë sukses në shkollë, por edhe në rutinën e përditshme, qoftë edhe nëse nuk është në shkollë. Në vendet e zhvilluara, çrregullimet e gjumit me deprivim nga gjumi, pra me mungesë të gjumit, prekin rreth 30% të fëmijëve. Fatkeqësisht në vendin tonë kjo shifër pritet të jetë shumë më e lartë, pra shumë më tepër se 30%, sepse familjet shqiptare janë pak të çrregullta me rutinat, dhe në përgjithësi fëmijët kemi kulturën që fëmijët të flenë bashkë me prindit, pra kur flet prindi atëherë të flet edhe fëmija, dhe që është një gjë shumë e gabuar. 75% të rasteve të fëmijëve që kanë dhimbje kronike koke janë nga pagjumësia, pra nga mungesa e orëve të duhura të gjumit. Gjithashtu
fëmijët që kanë çrregullime të tipit hiperaktivitetit dhe që kanë mungesë përqendrimi, kanë gjasa që të kenë mungesë të orëve të gjumit. Pra, ndryshe nga territori që ne jemi të përgjumë të lodhur kur kemi kaluar natën për gjumë, ndërsa ata janë shumë aktivë. Të kundërt, janë hiperaktiv dhe nuk arrin të përqendrohen, nuk arrin të fokusohen, madje kalojnë në agresivitet, agjitim, pra nuk janë të qetë, ndoshta pikërisht. Madje 30 minuta munges nga orari i duhur i gjumit bën që fëmia të jetë më i grindur, më jo bashkëpunues se sa është normalisht. Çfarë bën tilla raste? Unë do të citoj pak a shumë oraret e gjumit sipas grup moshave që prindrit t'i dëgjojnë dhe ta kenë parasysh për moshën e fëmijës dhe ta kenë parasysh për të vënë rutinat se orari se kur duhet të fletë dhe kur duhet të ngrihet fëmia. Po njëshin nga bebet, megjithatë nuk jam pjesë e shkollës, po që një gjumë i mirë që nga fëmijëria, pastaj është një gur themel i mirë edhe për të ardhmen. Fëmijët 0-3 muajsh kanë nevojë për 15 ose më shumë orë gjumë dhe jo më pak se 11 orë gjumë. Fëmijët 4 deri 11 muajsh kanë për të paktën kanë nevojë për mesatarisht 13 ose më shumë orë gjumë dhe jo më pak se 10 orë gjumë. 1-2 vjeçarët që fillojnë çerdhen kanë nevojë për mesatarisht 12 orë gjumë ose më shumë dhe jo më pak se 9 orë gjumë. 3 deri 5 vjeçar që është grupi kopësht parashkollor kanë nevojë për 11 orë gjumë ose më shumë dhe jo më pak se 8 orë gjumë. Fëmijët 6-13 vjeç që është pak a shumë shkolla fillore të vjeçare kanë nevojë për 10 orë gjumë ose më shumë dhe jo më pak se 7 orë gjumë. Më pas nga mosha 14 vjeç deri 64 vjeç, të paktën ka nevojë për mesatarisht 8-9 orë gjumë ose më shumë dhe jo më pak se 6 orë gjumë. Pra, edhe një herë theksoj, përpiquni që fëmijës të vinë një orare gjumi që ai të jetë i plotësuar. Gjumi i drekës është i nevojshëm atje domosdoshëm deri në moshën 5 vjeçare të paktën. Më pas është i dobishëm një pushim prej gjysmore 20 minutash, 40 minutash në drekë për moshat mbi 5 vjeç, por që në nëse ata nuk e kryejnë këtë, nuk është problem i madh. Këshilla ime e tretë është vendosja e rutinave. Pra të kemi rutinë të papritshur ndonjëherë. Të kemi rutina të përcaktuara qartë që fëmia ka pritshmëri, pra e di se si do të nisi dita e tij. Dhe një rutinë e mirë fillon nga darka. Është mirë të caktojmë orarin e gjumit. Është mirë të caktojmë orarin se kur do shtrihemi dhe kur do zgjohemi, pra duke u bazuar në orarin që fëmia, në orën që fëmia ka nevojë të flejë. Dhe një orë 45 minuta përpara se të jetë orari që fëmia duhet të jetë në gjumë, fillon para përgatitja. Pra lajmëron fëmijën erdhi kohë të bëhemi gati për gjumë. Mbledhim lodrat, mbledhim librat, rregullojmë ambientin përreth. Bëjmë gati rrobat, bëjmë gati çantën, bëjmë gati ushqimin për nesër, lajmë dhëmbët, veshim pijamat, shtrihemi, bëjmë duat. Në një histori të vogël ose në një takim më të afërt me prindin para gjumit dhe më pas flem. Më pas gjithnjë duhet të çojmë në të njëjtin orar. Mund t'i vendosim dhe orë me zilet fëmijëve 6 vjeç e lart që të arrin të çohen vet. Pasi çohen, tualeti i mëngjesit, larje, dëmbët, fytyra, e mira do idealja do ishte abdesi dhe namazi sabahut, megjithëse koha e sabahut mund të ketë dalë, është mirë që fëmia ta falë sabahun në orarin kur ai çohet. Është edhe formë disiplinimi, pra që janë pjesë mësohet madje rutinës. Pikërisht, pra ta nisi ditën me këmbë të mbarë, le të themi. Më pas veshja, ngrënia e mëngjesit pasi ai jetë komplet gati dhe madje fëmijët që janë 8 vjeç e lart dhe mund ta përgatisin vetë mëngjesin. Pra një recet krepi që i hedh brenda një filxhan qumësht, një filxhan miell dhe një vezë, më pas ato i trazon kaq mund ta bëj dhe vetë fëmia, më pas me skuqje, me pjekjen merret printi, po kaq mund ta bëj dhe vetë. E bën atë të ndihet i aftë për veten e tij, të ndihet i vlefshëm dhe për familjen e tij. Të ndihet vërtet i ditur dhe i vlerësuar nga prindrit. Pikërisht. Shikoj që u ndihmova mamin sot në këtë mëngjes. Ta ndihet vetën të aftë, sepse fatkeqësisht po rritim një brez dembelesh. Jo çdo gjë që serviret në pjatë argjendjesh. Pozitive. Do të thonë kemi një prind që ka tendencë të bëjë çdo gjë fëmijës gati, por që në fakt kështu po e dëmton fëmijën e tij. Dhe unë gjithashtu ju këshilloj prindërve që mëngjesit jetë pak i ëmbël.
më mirë ta zgjojmë fëmijën pak më shpejt dhe më ëmbël se ta zgjojmë ta lëmë të fletë çere kore më shumë dhe pastaj shpejt se ta erdhi fukoni ai ku vugon. Alarmi. Le ta fërkojmë pak tek kurrizi, le ta puthim, ta prokëdhelim pak 2-3 minuta, mbas edhe 5 minuta. Ta kemi pesat. Do të thonë një mëngjes i ëmbël me 2-3 minuta dedikuar fëmijës. Është do t'i vëri ata në televizion më shpejt se sa një shpejt von. Sepse kemi dy qëllime kryesore. Qëllimi i pritit është dalë sa më shpejt nga dera. Qëllimi i fëmijës është fletë edhe pak se është i lodhur. Kështu që nëse ne nisim me ëmbël që ai kuptojmë që i fletë gjumë, po duhet përgatitemi për ditën, edhe ata kanë pas televizion më shpejt. Domethënë se ajo makina që merr gaza vash avash. Është mirë që këtë rutinë mos i prishim as në fundjavë dhe as gjatë pushimeve. Orari i gjumit asnjëherë mos të shtyhet më shumë se gjysmëore e fundjavave. Pra të jemi strikt në këto sepse një krijon problem, krijon shumë probleme. Dhe edhe ushqimi gjithashtu duhet të jetë një rutinë. Orari i mëngjesit duhet të jetë mirë i ditur dhe orari sa kur mbyllet ngrënia e mëngjesit duhet të jetë mirë i ditur. Orari i drekës i mirë ditur dhe kur mbyllet ngrënia e drekës jetë mirë i ditur. Darka gjithashtu mund të hamni mbasdite me fruta dhe me orare të mirë ditura nga fëmia, kështu që ngrënia mos të shkojë një orë, që fëmia këtej të luajë, këtej të futë një lugë, këtej të overdall. Pra, nëse kalon orari, pjata hiqet dhe ti s'mund të hash gjë deri vaktin tjetër. Pra, të ketë një rutinë mirë të strukturuar që të eliminojmë dhe konfliktet. Haje, vishu, shpejt. Kur dihet që këto janë orarit, pas edhe fëmija e di që shikoj se duhet ta bëj se kaq që pas ngelen pa darkë ose ngelen pa drekë. Dhe pika e katërt. Gjithashtu edhe orari i mësimeve duhet të jetë i mirë ditur, që në këtë orë fillohen, në këtë orë mbarohen, sepse nëse ai ka orarin të pakufizuar, atëherë do bëj një lojë në mes të detyrave, do bëj një muhabet, do hutohet pas televizorit. Përqendrohet, është e drejtë. Kështu që rutina është një aliat shumë i mirë i prindërve për të arritur të shpëtojnë nervat e tyre gjatë vitit shkollor. Më pas, këshilla e katërt janë duart e pastra dhe hund të pastra. Atëherë, kontakti ose kontaminimi kryesor ndodh nëpërmjet duarve dhe rrugëve ajrore. Nëpërmjet duarve ndodh shprehapja e shumë baktereve, paraziteve, viruseve, edhe mykut madje. Dhe unë ju këshilloj që të edukoni mirë fëmijën kur duhet të lajë duart dhe si duhet të lajë duart. Pra, larja e duart nuk është thjesht një shplarje, thjesht një fërkim i lehtë me sapun dhe pastaj shplaj, po është një bërje mirë me shkumë e duarve, fërkim i mirë i gishtave dhe më pas shplarje me ujë të bollshëm. Dhe fëmijët duhet të edukohen që nuk mund të hanë në shkollë pa larë duart në tualet më parë dhe pasi të mbarojmë ushqimin, sërish duhet të lajmë duart. Pasi nëse nuk lajmë duart para ushqimit, kontaminohemi nga parazitët e zorrëve. Nëse nuk lajmë duart pas ushqimit, kontaminohemi nga parazitët e kokës. Të flokëve. Që jo, që parazitët e flokëve ka pasur rast epidemie pra në shkollat kopshte çertë këtu në Tiranë vitet e kaluara. Më pas hundët e pastra, kontaminimi tjetër kryesor pra me virozat ose smundjet intestinale janë pikërisht rrugët e frymarrjes. Ne duhet ta mësojmë fëmijën se si të kollitet dhe se si të shtim. Jo duke vënë dorën, por duke vënë ose një kart PC që mbulon komplet hundën në gojën, ose duke vënë mbryllin që rroba e fëmijës të mbulojë komplet hundën edhe gojën. Gjithashtu nëse neve na nisin hundët e zëna tek fëmijët, duhet të mësojmë fëmijët se si të shfryjnë hundët. Është mirë që më përpara të shpjegojmë fiziologjik. Gjithsesi në kushtet të shkollës që fëmija s'mund ta përdorë fiziologjikun, me kartë PC-t mbyllim njërin hand të hundës, shfrym, pastaj mbyllim tjetrën dhe shfrym. Dhe gjithmonë fëmija është mirë të ketë në vetë kartë PC-ta që janë të buta, nuk janë me dhëndje që pastaj të irritojnë lëkurën e hundës nga fshirje të shpejta, ose një dalje është edhe napa. Më pas në shtëpi përdorim fiziologjikun ose ujin me kripë që mund ta bëjmë vetë. Në një gotë ujë hedhim një filxhan, një lugë kafeje kripë, një lugë kafeje sodë. I zjem dhe më pas i përdorim të paktën 3 herë në ditë për shplarje. Ndërsa fiziologjiku me ujë soruj mund të përdoret pa kriter sepse s'ka asnjë efekt anësor. Gjë tjetër që unë t'i këshilloja është vaja e eukaliptit. Një ose dy pika vaj e eukaliptit tek bluza e fëmijës e ndihmon që ai të ketë hundë të lira gjatë gjithë ditës. Gjithashtu një hollus i sekrecioneve shumë mirë është lëngu i qepës. Nëse një qep e ndajmë në 5-6 copa dhe i hedhim një lugë mjalt sipër, e lëmë një ditë natë ose 12 orë në kavanos të mbyllur, lëngu që del ja japim fëmijës gjatë ditës. Si shurup? Si shurup, ka qenë shumë të mirë, nuk ndihet fare që ka qep.
që është lëngë qepe, domethënë. Kjo është për zhbllokimin e hundës. Kjo është për hollimin e sekrecioneve, qoftë për kollën e gërbasa, qoftë për sekrecionet e hundës. Domethënë një kokrë qep apo gjysmë qepe? Një kokrë qep. Një kokrë qep ideale do ishte qepe kuqe, gjithsesi çfarë do që të kemi në shtëpi. Domethënë një kokrë qep, një luk mjalt të gjelle. E ndajmë 5-6 copa qepën, domethënë pasi hedhim një luk gjelle mjalt sipër, edhe një luk çaj, mjafton domethënë. E rëndësishme është ta bëjmë në një formë. Nuk janë shumë të rëndësishme pasaj proporcionet. Hundë të zënë janë të rëndësishme sepse me hundë të zënë e fëmija nuk flejt qetë, dhe kur s'bën gjumë të qetë, i thamë pasojat më sipër. Gjithashtu, marim fry me gojë. Kur fëmija merë fry me gojë, acarohet fyti. Nga fyti fillon dhe veshi, nga fyti zbret në rrugtës e poshme respiratore, kështu që duke liruar hundët, neve i kemi bërë një prit të madhe, shumë sëmundje dhe shumë ditëve në shtëpi pavajtur në shkollë. Kjo ishte këshilla e 4 dhe këshilla e 5 dhe e fundit është aktiviteti. Atëherë, fëmijët e moshave shkollore etiketohen me shumë diagnoza që kanë dhënë. Pak se në anglezi etiketon kështu. Kemi ADD, Attention Deficiency Disorder, pra tregullimi i përqendrimit. Kemi ADHD, Attention Deficiency Hyperactive Disorder, tregullimi i përqendrimit dhe hiperaktivitetit. Kemi LD, Learning Disorder, tregullimi i mësimit. Kemi NDD, Nutritional Deficiency Disorder, tregullimet me deficiencë në ushqyerje. Kemi dhe MDD që janë Movement Deficiency Disorder me tregullimet nga paksimi i lëvizjes së fëmijës. Dhe si t'i heqim gjithë këto dët, si t'i heqim gjithë këto etiketa me dë fëmijëve? Me lëvizje. Pra të gjitha këto dët rregullohen me lëvizje. Rregulli është i tillë, pra, ekuacioni matematikor është i tillë që qëndrimi i ulur do të jetë i barabartë me lëvizjen, me qëndrimin aktiv në lëvizje. Dhe duke qenë në lëvizje, kemi një përmirësim të oreksin, pra heqim tregullimin e ushqimit. Kemi një përmirësim të qarkullimit të gjakut në tru, dhe aktiviteti fizik quhet ushqyesi më i mirë i trurit, dhe një ushqim i mirë i trurit bën që të kemi përqendrim më të mirë dhe një aftësi për të nxënë më të mirë. Kështu që gjithë ato deficitet e përqendrimit të mësimit na largohen. Mm-hmm. Gjithashtu kemi edhe një çlirim të hormonit të lumturisë që të bëjë që të ulet ankthi i ndarjes nga shtëpia dhe ankthi i vajtjes në një ambient të ri në shkollë. Gjithashtu me aktivitet fizik na forcohet forca muskulare dhe dëja e fundit që është dëja e deformimeve të shtyllës kurrizore na largohet. Pra me aktivitet fizik largojmë shumë dët të përqendrimit të problemeve të deformimeve skeletore. Që ju that pak më parë, shumë e drejtë, në fakt ne kemi kushtuar edhe një mision në vetë. Ne kemi kushtuar më vete. Aktivitetit fizik që sa i rëndësishëm ishte për rritjen e imunitetit të fëmijës. Mire, Sila, falenderoj për zemërsi shumë. Falenderoj juve dhe një vit të mbarë shkollor, me sa më shumë suksese dhe sa më të lehtë për prindërit, pra me krah të lehta prindërve. Prindërve dhe fëmijëve gjithashtu në fakt. Ne kemi vërtet shumë tema përpara për diskutuar. Urojmë që mos kemi këto virozat sigurisht, që janë. Zbatimi këtyre pikave zot to që fëmia do smuret, fëmia do smuret dhe do të rritet imuniteti. Do të rritet imuniteti. Edhe ne na rritet durimi. Për të folur edhe për sëmundje që mund të hasi fëmia gjatë shkollës ose ambienteve kolektive kopshte të. Faleminderit shumë Estel, faleminderit miq. Ne do dëgjohemi në të tjera programe. Bashmirë dëgjofshim.